me tri finale në futbol të vogël, e një në volejbol për femra, u përmbyllën aktivitetet sportive të organizuara nga Drejtoria për Kulturë, Rini e Sport, me rastin e 12 vjetorit të pavarësisë së Kosovës në komunën e Dragashit. Këto aktivitete filluan nga dita e hënë me fazën eliminatore, në të cilën morën pjesë të gjitha shkollat fillore nga të dy komunitetet. Ndeshjet e futbollit të vogël më nxënës të shkollave fillore ishin mjaft interesante e me plot të papritura, e në fund fitues doli shkolla fillore se Zai Suroi nga Bellobradi kundër shkollës fillore Feta Sulejmani nga Dragashi. Ndeshje kjo e cila u karakterizua me shumë gola e me shumë emocione për të gjithë. Sa i përket ndeshjeve të futbollit të vogël më arsimtar, u zhvilluan ndeshje më të barabarta, por edhe pati befasi, ku në asnjë moment nuk mungoi dëshira për të fituar edhe në spektakël. Fituese doli shkolla fillore Ulina nga Kosova, ndaj shkollës bashkëfinaliste se Zai Suroi nga Bellobradi, në një finale e cila u ndoq prej së afërmi nga një numër i madh i banorëve, të cilët dhuruan spektakël e një atmosferë shumë pozitive. Pjesa aktiviteteve ishin edhe nxënësit e shkollës së mesme. Me qëra sot në salën e sportit në shkollën e mesme Rushdi Berisha, u zhvilluan ndeshjet finale të futbollit e volejbollit, në mes të nxënësve të kësaj shkolle. Të gjitha klasët prezentuar me nga një ekip, e në fund u luajt finalja, gjatë së cilës u zhvilluan një lojë mjaft interesante, e me plot intensitet, për të lëshuar radhën edhe finales e volejbollit, e cila po ashtu dhuroi spektakël e një lojë shumë interesante e konkurruese.